Një përshëndetje gjithëve miqtë e mi, kudo që ndodheni, nga unë Ermir Vajushi dhe mirë se erdhën në kanalin tim YouTube. Sot me këtë video për me fol për tifozat e Vllaznisë, për tifogrupin e ri i cili parashikohet mu hap në ditët vazhdim. Keni kënë shumë që më keni bërë pyetjen se çfarë opinionit, çfarë mendimit kam për këtë tifogrup, domethënë për këtë hapje të re, ardhje të re. Atëhera, ja ku është edhe mendimi im për sa i përket këtij tifogrupi. Personalisht nuk e di se kush është, domethënë personi që ka marrë përsipër me hap një tifogrup të ri. Dhe nuk e di realisht as se kush është vërtet edhe po themi padroni i vllazënve ultras, domethënë siç njihet nga gjithë Shqipënia, jo vetëm nga Shkodra, por nga gjithë Shqipënia. Personalisht, domethënë që mos të keq kuptoni, nuk jam kundër absolutisht, por do filloj në këtë mënyrë, domethënë pikëspore do dëshiroja shumë që vllaznit ultras, domethënë emri vllaznit ultras të vazhdojnë të jetë aktiv dhe të gjenë një mënyrë apo një metodë bashkëpunimit mes tyne djemve të ri, domethënë që kanë marrë përsipër për me hap këtë lloj tifogrupit, bashkë me ato që i thash e kanë si padronitet, domethënë si janë si pronar të tifogrupin, nëse mundesh të thënë pra për vllaznit ultras. Gjithsesi, nëse nuk arrihet mu bë një gjë atill, në bashkëpunimi mes dy tifogrupeve. Problemi është që që të hapet një tifogrup është një gjë shumë e mirë për gjithë, normalisht. As bëhet fjalë sepse mbledh të rinj, mbledh ato që kanë dëshirë për me kontribu për ekipin e vllaznisë e tjerë me radhë. Por këtu është diçka që një tifogrup i ri ose një tifogrup, jo një tifogrup i ri, po tifogrup në përgjithësi, duhet jetë një formulet edhe bashkëpunimi me klubin vllaznia. Pra, fillimisht duhet krijohet si klub tifozash dhe të njihet zyrtarisht nga klubi vllaznia. Dhe ky duhet jetë një bashkëpunim që duhet marrë një jetë sa më shpejt ose bëhet ky tifogrup. Dhe në këtë mënyrë, domethënë, tu e njoft zyrtarisht klubi vllaznia këtë lloj tifogrupit ose këtë lloj klub tifozash, atëherë normalisht vllaznia i del për detyrë, klubi vllaznia i del për detyrë që të ketë zbritje çmimesh për biletat për këtë tifogrup. Dhe duke bërë këtë gjë, pra, normalisht që edhe afrimiteti pastaj është më i madh nga tifozët e tjerë për mu afru te ky grup, që mu bë sa më të shumt. Se normalisht ose bileta ban 300 lekë, po them 3000 lekë. Dhe vllaznia jep mundësinë që tifozat e klubit tifozave vllazni, apo nuk e di se si do ta kenë emrin, do të kenë një çmim të ulët, pra do të kenë një çmim 2000 lekë, po themi ne, ose ku ta diun. Ja? Atëherë normalisht që edhe të tjerët fillojnë të afrohen dhe bëhet një grup më i madh edhe më i mirë. Unë kisha 2-3, kjo është këshilla e parë që i kam për të dy tifoklubet. Për të dy, domethënë si për klubin e tifozëve nëse bëhet, pra që të krijohet një tifoklub, jo thjesht një tifogrup, por një tifoklub zyrtarisht dhe të njihet nga klubi vllaznia zyrtarisht. Por një dëgjoj që ta kena parasysh, të njihet zyrtarisht nuk do të thotë që ta përmendish në gazetë, ta përmendish në një intervistë apo ta përmendish ku ta diun se ku. Të njihet zyrtarisht do të thotë që ta kesh me shkresë dhe të kesh këtë lloj marrëveshje që unë e përmenda pak më përpara. Dhe plus kësaj, normalisht, domethënë duhen edhe nëse një moment do të vinë klubi vllaznia do të arrijnë që të krijojnë edhe shitjen e produkteve të saj, atëherë normalisht do të ketë edhe avantazhe të tjera për klubin e tifozëve. Gjithmonë thash, nëse krijohet klub tifozash, jo thjesht tifogrup, sepse kjo është diferencë mes njëra tjetrës. Për sa i përket krijimit, domethënë, a është e mirë krijimi i një tifogrupi? Normalisht që është e mirë, por duhet kena diçka parasysh. Duhet kena diçka parasysh që nëse krijohet një tifogrup, krijohet edhe një tjetër, krijohet edhe një tjetër, krijohet edhe një tjetër, nuk ka asgjë të keqe. Deri në momentin kur tifogrupet fillojnë rivalitetin me njëra tjetrën. Kjo gjë nuk i duhet askujt. Kjo gjë nuk i hin në punë kërkujt. Domethënë është në dëm të tifozërisë, është në dëm të klubit vllaznia, është në dëm të imazhit që krijohet si për tifozët e vllaznisë, si për klubin vllaznia. Pra nuk i hyn punë askujt nëse gjithmonë qëllimi është rivaliteti mes grupeve. Sepse mandana fillon e krijohet ajo ideja që as duken si me kanë grupe bandash apo jo grupe tifozësh. Marr parasysh këtu edhe pjesën domethënë tifozët e Tiranës, se janë dy tifogrupe, një që njihet zyrtarisht, janë fanatikët, edhe dytat që janë to të rit, që për sa kam dëgjuar ose për sa kam lexu, nuk do të lejohen më atë në stadion këto Kapital Kryu, mos ka posha, nuk i di se si kishin erë.
Pra që të evitohen këto gjëra, duhet që të ketë bashkëpunim dhe qëllimi i vetëm të jetë mbështetje vllaznisë edhe jo qëllime personale për mu bë ku ta diun se çfarë, me marr fama apo ku ta diun. Fama okay, fama është e mirë, duhet merret e njërin tjetrën. Por jo të krijohet në një rivalitet mes dy grupeve ose tre ose më shumë sado që të jenë. Për sa i përket emrit, në bazë të asaj që kam lexuar nëpër Facebook, kam lexuar që emri do të jetë Vllazni. Personalisht më duket pak sa, nuk e di, pak e papërshtatshme. Personalisht do disha, një mendim, nuk është absolutisht kundër, po një mendim që të mbetet domethënë një lloj mënyre Vllaznit Ultras. Sepse për mua është emri më perfekt i tifozëve të Vllaznis, Vllaznit Ultras. Nuk e di, mund të bëhet një Vllaznit Ultras 19 për shembull, nuk e di. Apo nuk e di në një mënyrë tjetër, por që të mbetet gjithmonë në atë pjesën e vllazninve Ultras, domethënë në atë idenë e emrit Vllaznit Ultras. Ky është mendimi im për sa i përket tifo grupit dhe më lani mendimet tuaja, nëse jeni dakord me mendimin tim apo jeni kundër, s'ka ndonjë gjallë me kanë kundër, shkruani mendimet tuaja, mbështetni apo jo, abonohuni në kanalin tim YouTube, mos harroni ta bëni, nëse nuk e keni bërë, klikoni aty, klik këtu poshtë është. Mjafton vetëm një klik asnjë gjë më tepër. Jepni mbështetjen tuaj. Dhe unë ju uroj rrallë parë tifo grupi 3 nëse do të krijohet, ju uroj vazhdimsi sa më të mirë. Nëse do më marrin parasysh të mendime, besoj që do të dëgjoj mirë. Nëse jo, gjithsesi unë uroj tani të mirat, se absolutisht nuk jam kundër. Gjithmonë mbështetjet vllaznisë nuk jam kundër. Dhe ju uroj një ditë sa më të mirë dhe shihemi pas 2 ditëve. Ciao.